السلام عليكم تندرور، الله يشكر ليك في الكونتريبيوشن تواي. نتا مضي من الفيرا وتم مير فيلتا متى تصلت جنراتا تترى برانيش كان شندرون ما بسنكري كان يبيوتي اتشكا منت تنثار të anti islamë dhe të nëzërfërmimin e poplit që bëtë sëtë nga qarqët e caktura la jonë meritori. Ta ka shumë hoxha ishte vazhdimisht në këto pika në temë diskutimi, nëse këtë shka për të shtuar hoxhë u këta. Unë e dretë thënë dhe kam thonë shumë mërë, nuk umë shetësojnë këto orvatje. Unë i kuptoj si signale pozitive. Ata, si duhet janë duke pësu fiasko dhe tash mundohon që të rifuqizohen duke hapë temën lidhje me islamin dhe muslimanët. Dikush për interesa financiare nga qarqet e caktuara ndërkombëtare që financojnë mediat, dikush për të kriju dhe të shpeshmëri ose lezëshmëri më të madhe të blogjeve të tjera, dikush nga mbeturina ateiste që është le kaluar të kaj, për këtë të tregojnë se të thotë islami është bërë pjesë e përditshme e jetës sonë. Dashur ndërtat nuk është. Dhe përgjigjja më e mirë kësaj është që na të bëjmë besimtarë të devotshëm dhe të dobishëm për popullin tonë. Të devotshëm rregullon punën me Allahun dhe të dobishëm, siç ka mësuar dhe Muhamedi alayhiselam, që të japim shembullin e mirë dhe kontributin për zhvillimin pozitiv të këtij vendi dhe këtij populli. Allahu shpëlbim.